Nuk është e jona. Realisht, palatet tona, do më thënë, edhe me aktet e ekspertimit, këtu po bëhet një lojë dyfisht në lidhje me kodet e ndërtimit. Pasi edhe vet akti ekspertimin që ka bërë bashkia, e ka nxjerrë që me kodet e ndërtimit që janë këtë për të thënonta në fuqi, ky palat plotëson kushtet ligjore dhe teknike, dhe nga ana sismike nuk është i rrezikshëm. Kurse po përdorin standardet e Eurocode 8-s, të cilat nuk janë në fuqi në Shqipëri, nuk zbatohen në Shqipëri, dhe mbi bazën e Eurocode 8-s, ata përcaktojnë që ky palat është pranë shëmbjes. Edhe për aktin ekspertimin që kanë bërë, as nuk kanë ardhur këtu për ta parë, sepse në akt ekspertimi thonë që kjo godinë është tre kaçe. Me tulla të bardha, të zeza, silikate që nuk i përputhen realitetit. Prokuroria e Tiranës e kishte pushuar çështën. Ndërkohë ne bëm kazim SPAK. Për shpërdorim detyre. Nuk ka akoma asnjë lloj avancimi për atë punë. Edhe ne sot presim. Ajo çfarë ka ndodhë, them unë është që e kanë zbut gjën për efekt elektoral, sa të kaloi që kjo pjesa e zgjedhjeve. Të shi që kaloi dhe marun pun, të shi janë rikëthy prap historisë të prishës. Edhe herë në parë që ne kemi folë, ma menë që ju nuk është që keni qenë kundër, në qofë se ka një akt ekspertimi si që duhet, edhe në qofë se në mënyrë të ndershme, dhe transparente, keni edhe projektin, edhe këtu ku keni shtëpijat, këtu ndërtohet diçka që jetë për të strehuar, apo jo? Jo, se kjo vërtet është e pabanueshme. Të vinë, bajnë projektin, të sjellin, bajnë kontratat për çdo banor, për çdo hyrje. Dhe pa hapin mu, në 4-5, aq sa kam sipërfaqe. Po shkërkoj më shumë. Besoj që kanë shumë mirakun të siguria, sepse po ta kishin të siguria, do kishin ndodhur kjo pjesë që atëherë kur ka ndodhë dëmtimi, apo jo? Unë po themi e kanë pas mirakun kësë zgjedhjet, e kanë mirakun natyrisht që këto i përdorin fatkeqësinë edhe për vetë në vetë. Tashme nuk është më asë për zgjedhje, por është çështja për të bërë dhe grabitjen e tokës. Si shikohet, ky pallat ndërpret një pjesë toke goxha të madhe, shumë admatane, që është edhe nga mbrapa pallatit, edhe nga përpara pallatit. Dhe edhe në hartë të treguse, këtu mbrapa palatit është e rotonda e Unazës Madhe, që ka interes që kjo tokë këtu të marrë një zhvillim tjetër, dhe neve të nalëvizin nga kjo zonë, nalëvizin në një zonë tjetër, që nuk i dihet se kur, pasi t'hidhen dhe goglet, që për të lëvizur atje. Sepse nëse do t'ishte që kjo palat ka dëmtime, atëherë është dy palatet e tjera. Ja ku janë. Që janë atje. Përse aktet e ekspertimit atyre janë bërë me kodet shqiptare në fuqi, kurse për palatet tonë është bërë me Eurocode 8. Por atë tërmet jeri drejt e këtu, jo ande. Këtu interesat janë private, të lidhura ngushtisht me pjesën e tokës. Është toka më tanë. Edhe fatkeqësia në tërmetin mundon të shfrytëzojnë për biznesin, të kuptoj. Kjo është gjithë historia. Edhe mundon të gjej një periudhë që të mos keni mundësi që ta shprehni revoltën në votë, dhe prandaj kanë filluar prapë gjën të bëjnë të shi. Ne presim shumë nga ju. Shiko, ne jemi opozitë, ajo çfarë unë mund bëj, unë mund ta ngrej zërin të dalin media, ta ngrej zërin parlament. Unë mund të vazhdoj gjithashtu të bëj atë çfarë një shtet normal duhet bërë për të çuar kazim penal dhe për të kërkuar llogari si palë procedurale atyre që e kanë pasë çështën. Këta po mundohen që këtë gjë që po bëjnë këtu, po mundohen ta bëjnë edhe poshtë te bregullumit, se e çuditshme kush është që për mua nuk ka pikë kuptimi. Atje po prishin shtëpia, edhe po ju çojnë, po ndërtojnë një, po prishin këtë shtëpinë, po ju çojnë ju atje dhe aty po prishin shtëpia që juve të strehoni. Ndërkohë që ju këtu edhe shkatroheni. Edhe ka kosto sociale për ju, ka kosto financiare për ju, ka kosto financiare dhe për shtetin. Edhe atje ku i prishin shtëpijat, që t'ju strehin ju, ka kosto financiare, se ato shtëpia janë, edhe ato duhet të zhdëmtojnë. Por është kjo që ju thoni.
Ato kanë bërë një projekt këtu, kanë interesa financiare, edhe do ta ndjekin deri në fund. Tu edhe përkundërzi, një pjesë të mirë, domethënë u japin edhe bonus qiraje, kanë nga 2 vjet që u japin bonus qiraje këtu. Po. Edhe dhe qëndrojnë brenda në shtëpi. Disa i kanë dhënë edhe me qira. Po shtëpijat e tyre, pra edhe marrin bonus qiraje nga bashkia, edhe i kanë dhënë shtëpijat e tyre me qira dhe vazhdojnë nëpërmjet këtyre personave të na bëhet dhe presion ne që ja, kemi edhe persona të tjerë, pra banorët e pallateve që kanë të dëshirë që ky pallat të shëmbet. Për ne pallati është shumë në rregull. Që kanë ardhur këtu, që bëjmë presion që të presin ujin dhe dritat, që ju të boshatisni. Kjo është mafioze. Kjo është skandal. Kjo është mafioze. Vetëm të mënyrë kur kanë dashur mafiozët me liru të, kështu e kanë bërë. Është genocid fare. Që ujë drita më vjen, një njeri i zgjedhur, që është atje ku është, po vjen dhe që ka për detyrë të furnizojë këtë popull me ujë. Po, bravo. Ky vjen edhe i çon një budor thotë vetë pre. Po me shtë drejt morale, me shtë drejt ligjore, si mund të bëhet kjo punë? Ai është aty për ta furnizuar këtë njerëz, këtë milet, këtë popull me ujë. Jo për të prej ujë. Aty ka pensionist, aty ka fëmijë, aty ka smur, aty ka. Ja 400-500 banor këtu. Ja peq mo, ja 20. Si 300, kush janë ato njerëz ai ngjojnë ato që folin me gojë? Ktu ne kemi të dhënë edhe një informacion shumë të saktë që janë të angazhuar dhe janë të interesuar politikanë që janë sot në parlamentin shqiptar, por edhe njerëz që janë pranë pushtetit, njerëz të lidhur me pushtetin oligark që janë të interesuar për të rrëmbyer këtë sipërfaqe të konsiderueshme toke për të ndërtuar bizneset aty në konkurrisë të 90 familjarëve këtu që bën rreth 250 familje në total. Nuk e harrojmë Agron Ysembelliu, si e ka pas drejtori i Institutit Ndërtimit, ka hyrë në 250 familje, i shoqëruar edhe nga unë prezent, dhe në asnjë rast nuk ka thënë që këto pallate duhen prish. Por këtu tha vije, banoj me gjithë fëmijët e mi dhe familjen time pa asnjë lloj meraku. Në të kundërt, ato sajuan një ekspertizë të rreme, të shtytur nga këto politikanë lidhur me qeverinë dhe oligarkë lidhur me qeverinë, edhe bën një ekspertizë të rreme pa hyrë fare, pa pat gjithë banesat e qytetarëve të këtyre banorëve që banojnë këtu. Urdhra. Për çuditë, ne kemi një minut tash. Ne na kanë dhënë një letër. Kjo është letra që na ka dhënë bashkia. Po, kam parë. Pa, ashtu. Dhe un kam një shpresë nga bashkia që un e kam DS3. Është DS3. Tash më thot mua ai më thret në bashki dhe më thot mua, hajde ti firmos nga DS3 që kthehet DS5. Ç'është kjo logjik? Kur un kam 70 metra katror, ti thot nuk do morë 70 metra katror. Të mosh 50 metra dhe si vetëm burre gru, e para, e dyta, si mbas fjalëve të njerëzve, që nuk e të drejt, as ta shesësh, as ta trashëgojsh. Shtëpi sociale, pse unë duhet të marrë shtëpi sociale, ku unë e kam e autorizim, për shtëpia është e imja, prona është e imja. Nuk e kuptojmë këtë. Kemi pagu dhe trualin, kontrata e aktë qitit që kam bërë nga enti banesa, komplet e gjitha. Ti kam gjitha, nuk është se... Ja, si që kam unë, i kanë dhe gjithë banorët, urdhëro dhe vërtetimin hipotekor që i kemi të gjithë. Qështë kjo? Prona është e imja, se duhet ma marrë i shteti. Ku unë e kam marrë? Me të drejtë, me djerës bali, qoftë unë, qoftë gjithë të tjera. Qështë kjo? Qështë kjo shkeli që i bëjë bëjë popullit? Qështë kjo shkeli që i bëjë bëjë këti popullit? Po na shkel me kom, po na varosin, po na fusin të gjallë. Na kanë dhënë njoftim në përmjet vendimit Shilli Bashkiak që ne duhet largomi brënda 24 orëve nga momenti që do njoftomi. Kjo është një qmënduri e jashtë zakonës se për 24 orë edhe për 24 ditë ne nuk zmontojmë dot orëndit e shpis, ne nuk rëgullojmë dot internetin se kemi kalamajt në shkolla që janë duke mësu online e gjithë. Dhe kjo është një pamundësi totale objektive. Kjo është çmenduri. Atë njoftim nuk e kemi marrë zyrtarisht. Lëreni më një herë katër herë, ndërsa ja as edhe një herë s'ka dënju marrë. E kam prit 3 herë banorët. E kam prit 3 herë banorët. Që ka shumë banor këtu që morën qiran. Edhe Arben Ahmeti ka thënë me gojnëve kam qenë në përzem mledhje. Do më shkruni emër në gurë, do më kujtoni. Në shkrim, të shkruaj. Faleminderit. Ku është? Ku burri? Dhe i parë motimeve ishte, po sot duhet. Në gurm të fin. Pse u marr lek, pyes për lek?
A ka menë me popalladin e dashur zvet, ka menë me popalladin. Bonuset e qerave jepen për shkak. Mendëm nga postieri duke na sjell ato zarfat që hajdin në lagje të ktheni nga DS3 të ktheni në DS5. Çdo javë na vjen postieri në der. Këtu luhet një lojë.